Presidentin e Kuksit, zoti Safet Gjici, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. President, e disin vjen nga zemra të them kur do marrosh me politikën që të merresh me ne 24 orë, se shumë po dedikohesh halleve të qytetit atje. Po çfarë të bëjmë? Çfarë të bëjmë? Edhe kjo kuqja është rastore apo është? Jo, isha duke ecë dhe mbasi mbarova vrapin, thash të lidhem me ty. Punë sporti. Asa ja. Eriola, bëj një, se Eriola ta ka sjellë Zojavën të... Ore, ke marrë ftesën njëherë për shturën nga presidenti, ja ku e ke? Jo, pres ta marrë tani, mirëmbrëma, zoti Gjici. Mirëmbrëma, ajo është e ftuar e veçantë, e ftuar anderit e për... Ka që mërtomë, e zoti Gjici. Ajo është e ftuar, por kjo ka një ftesë e veçantë. Faleminderit në emër të procesit se është në përfaqëson. E thekur e Kuksit. Zoti Gjici, çfarë do thotë për Kuksin një stadium i ri? Po pa diskutimi është një vepër shumë e madhe në fakt për Kuksian. Në fakt, ju e dini shumë mirë që ka, ova është sezoni 4 që ne lozim jashtë, nuk kemi lënë fush pa provuar në gjithë stadiumet e Shqipërisë, shu që mësë fundi erdhëm dhe ditën e shtunë inaugurojmë stadiumin tonë, shpinë tonë. Është një vlerë shtuar për Kuksianët, jo vetëm për qytetë Kuksit dhe për Kuksianët, po është një vlerë shtuar dhe për gjithë futbolin në Shqipërisë, sa i përket impianteve. Është një stadium me standardet e Europianë, shu që unë besoj që pa diskutim Kuksianët janë mirë njohës për këte investim madhor që ka bërë qeveria shqiptare dhe federatë. Zoti Gjici, a ju bën përshtypje si president që sa më shumë poshtohen këto stadiumet e reja, aq më pak vinë njerëzit të paraqiten në stadium për të parë ndeshjet? Po pa diskutim që ka qenë dhe pandemia, faktë dhe kuptohet që janë, kanë pas dhe halët të tyre njerëzit, por unë besoj që me kalimin e kohës e viteve, duke rritë dhe cilësia e futbolit, duke dhe një produkt në më cilësor, pa tjetër që dhe tifozët do afrë stadiume, si dhe mos në këto stadiume, në këto impianë dhe shumë preja me standarte moderne, që realisht janë stadiume që plësojnë gjitha kushtet e UEFA-s dhe FIFA-s. E se ne gëzojme me të vërtet të investimi se ka lezet kemi stadium të ri me parametra dhe qytetin e Kuksit, që mos kemi këtë modën më që na ikin skuadrat, po të pak të njërë në dy javë, djelen Kuksianët të ashtë jojnë skuadrën e tyre aty. Presidente, pasit ka lukë i skuadra.